Si pas organizatës botërore të shëndetësisë, rezistenca ndaj antibiotikëve po kërcënon seriozisht shëndetin global, sigurinë ushqimore dhe zhvillimin, ndërsa keqpërdorimi i tyre dita ditës po e përshpejton këtë proces. Ekspertët e infeksionistë thonë se çdo lloj infeksioni, nga më të parancishmit, siç janë infeksionet e thjeshta të lëkurës apo të urinës, deri tek infeksionet serioze si pneumonia dhe sepsis, mund të shkaktohet nga bakteret rezistente ndaj antibiotikëve. Duket një paradoks, por edhe një person që nuk ka marrë kurrë antibiotik rrezikon të ketë një infeksion me baktere rezistente. Ekspertët japin parashikimin e zymt se infeksionet bakteriale do t'jen shkaku kryesor i vdekjeve në vitin 2050. Vetëm vitin e kaluar, në vendet e Bashkimit Evropian, u regjistruan 700.000 raste si rezistent ndaj antibiotikut, nga ku 33.000 vdekje kishin pikërisht këtë shkak. Ndërkohë, moshat më të prekura ishin të vegjlit në muajt e parë të jetës dhe të moshuarit. Në Shqipëri nuk ka të dhëna zyrtare të infeksioneve të shkaktuara nga antibiotiko rezistenca, apo dhe sa humbje jetë kemi prej tyre. Por një gjë është e sigurt, para pandemisë, rreth 80% e antibiotikëve kishin filluar të krijonin rezistencë dhe s'kishin asnjë lloj efekti, ndërsa pas pandemisë ka një rritje të jashtëzakonshme të rezistencës bakteriale. Nga intervistat jashtëkamerës që bëm në disa farmaci, farmacistët thonë se së fundmi ka një lloj ndërgjegjësimi të qytetarëve për të mos kërkuar antibiotik pa recetë, ndërsa nga shkrimet e recetave rezulton se rreth gjysma e tyre kanë përmbajtje antibiotikësh. Nga një studim i Qendrës Europiane për Parandalimin dhe Kontrollin e Sëmundjeve, bazuar në të dhënat e mbledhura mes viteve 2016 dhe 2020, Greqia, Italia dhe Rumania kanë rekordin më negativ të humbjeve të jetës nga antibiotiko rezistenca.